Zoti, po s'ka replik, bi replik. Zonja, po zonja Gjaçka bëri replik. Ju tash i doni të bëri replik? Jo, s'ka replik, bi replik, e dini. Zoti Sula, për procedurë kërkoni fjalë. Po nuk ka replik, bi replik, o zoti Bardhi. Jo, se mori për procedurë, mori fjalën për replik. Vetëm 2 minuta kohë i dham për replik. Jo, s'ka replik, bi replik. Po nuk ka replik, bi replik. Jo, jo, nuk ka replik, bi replik. E mori fjallën për replik, zonja Gjaçka. Shqyrtojnë shpifjet ndaj meje, do të thash. Zoti Sula ka radhën, njerë, zoti Sula. Zoti Sula ka radhën. Maroj. Të lutem, zonja Gjaçka mori fjallën për replik. Po pra. Po pra, po. Mirë, më kërkoj fjallën për procedur, që ta marrësh për procedur. Jo, për replik nuk e merë do, se nuk ka replik mi replik. Shikoni, kuptoj që ju të gjithë jeni shndru në qesharak, sepse nga halli madh që u ka zënë, se nuk e doni ta dorëzoni një deputete për para drejtësisë, nuk dini asë që a bëni, asë që farë flisni. E nderuar zonjë, asë kush asë ka shpifur, asë ka gënyër. Ne kemi bërë një mocion bazuar në kushtetut dhe në ligjë. A mund nga japësh, a mund nga japësh, po kam shkuar në gjukatë kushtetuse, dhe gjukata kushtetuse nga ka thënë të gjithve, Olë ta gjatë shkën, duhet ta dorëzoni pranë gjukatës kushtetuse. Dhe ne këto po themi, ju vezojnë, sa ko besoni në drejtsin tuaj, a mund nga thoni pse fshieni pas votës e Edi Ramës, hajde shkojmë në gjukatë kushtetuse, ju keni një platform të mbroni të drejtën tuaj, ne kemi një platform që ju të na akuzoni për shpifje dhe ta vendosë gjukata kushtetuse. Pse fshieni ju nga drejtësia? Ju që keni luftuar kaq shumë për reformën drejtësi, ju që keni dashur kaq shumë reformimin e gjukatës kushtetuse, pse keni frikë të shkojmë gjukatë kushtetuse? E ka thënë gjukata kushtetuse e Bardha, e zeza në të bardhë. Mandatin dhe papajtushmërinë e mandatit e shqyrton vetëm gjykata kushtetuese. Kaq po kërkojmë ne. Ne as nuk fusim, as nuk fusim. E shikon si gënjen ti? Ti gënjen nga frika, zonjë. Ti gënjen sepse nuk don që gjykata kushtetuese të shqyrtoj papajtushmërinë e mandatit tënd, sepse e di që mandatin e ke antikushtetues, e ke të palishëm. Por ditën që ky kuvend për hatrin tënd edhe të bashortit tënd, investitor strategjik, gris vendimet e gjykatës kushtetuese dhe i hell në kosh, të jeni të sigurt që ky nuk është më kuvendi i Republikës Shqipërisë, ky është katundi personal i Edi Ramës, Olsi Ramës, Artan Gaçit dhe Olta Gjaçkës.